të respektuar familjar të dëshmorëve, veprimtar të çështjes kombëtare, struktura të pushtetit lokal, ish luftëtar të UÇK-s dhe ju të pranishëm. Por rikthehemi në këtë përvjetor të rëndësishëm të historisë tonë kombëtare pas një kuptimi të pakuptim disa vjeçar. Flaka e Janarit pati nisur shumë vjet më parë si aktivitet përkujtimor e kulturor kushtuar vëllezërve Jusuf e Bardosh Gërvalla e Kadri Zeka, të cilët qenë vrarë kinëzisht nga pushtuesi slav në Gjermani, për të bërë aktivitet mbar kombëtar për vite me radhë. Këtë traditë po e vazhdojmë edhe ne. Të nderuar familjar të dëshmorëve të kombit Nesimi Elshani, Agron Fetahu, Halim Hoti e Ilmi Krasniqi. Sot për juve dhe për ne është paqe e rëndësishme të përkujtojmë bitë tuaj që u vranë në rrugën e lirisë më 27 janar 1990 në Brestovc, pra 28 vjet më parë. Është ky organizimi i parë zyrtar që pas futjes së tyre edhe zyrtarisht në radhën e dëshmorëve të kombit. Po i shënojmë këta përvjetor pikërisht në 550 vjetorin e vdekjes së kryeheroit ton kombëtar Gjergj Kastrioti Skënderbeu, vit që si vjet është përcaktuar nga dy qeveri tona shqiptare si viti i Skënderbeut. Janari është cilësuar si vit i përgjakshëm për shqiptarët. Në këtë muaj u vran e vdiqën shumë figura madhore të kombit ton. Prandaj edhe epiteti Flaka e Janarit është shumë i qelluar. Drejtoria Komunale për Kulturë, Rini dhe Sport dhe kryetari Zotri Ismail Latifi, nën patronazhin e të cilit po mbahet ky manifestim, kanë organizuar disa aktivitete artistike e historike, duke synuar ruajtjen dhe kultivimin e vlerave tona kombëtare. Prandaj, ftojmë para jush të parin e komunës tonë, Zotri Ismail Latifi, për një fjalë rasti. Të respektuar familjar të dëshmorëve, invalid dhe veteran të luftës së ushtrisë shqiptare të Kosovës, veprimtar e bashkëveprimtar të dëshmorëve që po i përkujtojmë sot, familjar të dëshmorëve prezent në këtë salë, pra në salën e qendrës kulturore Mensur Zyberaj këtu në Rahovec, nderuar Baca Murat, Faredin Hajda, nderuar Baca Recep, nderuar Gjevat Bislimi, mirë se erdhët, nderuar Prand Buzhala me miq që na keni nderu sot në këtë përvjetor të një ngjarje historie të lavdishme, nderuar Vajdin Berisha, Baca Uk, nderuar familjar të dëshmorëve Mësuesi Mustaf, Axhalat, Mon, të nderuar drejtar të shkollave, bashkëpunëtorët mi, nderuar kryesues i Kuvendit Komunal Afrim Dina, drejtar të drejtorive, këshilltar të Asamblesë Komunale këtu në Rahovec, nderuar vllai dëshmorit Halim Hoti, të nderuar të pranishëm. Kam kënaqësinë t'ju përshëndes dhe t'ju shpreh respektin tim të gjithëve që jemi sot këtu në manifestim historik e kulturor. Flaka e Janarit ka një peshë të veçantë në historinë e popullit shqiptar. Rënje të shumë dëshmorëve në fushë të nderit, pikërisht në muajin janar, flasin qartë për flakën adhetare që ju diqte në krahëror luftarëve të lirisë dhe veprimtarëve të shumt të çështjes kombëtare. Kjo flak është mbajtur e ndezur brez pas brezi që nga epoka Skënderbeut e deri në ditët tona. Kjo histori tragjike e krenare njëkohësisht
Flet për përmasën e dhunës e represionit të armiqve tanë, por edhe për rezistencën e pandalshme të adhetarëve tanë. Skënderbeu ishte ndër më të mëdhenjtë e kohës së tij, po dhe frymëzim për brezat që pasuan. Lufta dhe përpjekjet e tij për të bashkuar shqiptarët në një shtet u bën pjesë e krijimeve dhe rezistencës së shumë shkrimtarëve e patriotëve të kohës. Zemra e tij pushon së rrahuri me 17 janar të vitit 1468, por jehona krismave të tij jehoi thekshëm ndër shekuj dhe vazhdon të jetë frymëzim për të gjithë ne edhe sot. Prandaj edhe ky vit është përcaktuar nga qeveria shqiptare si viti i Skënderbeut. Isa Boletini me bashkëluftarët e nipat e tij mbetin e cetin të malit zi në një prit të pabes nga malazezët në janar të vitit 1916, ndërsa rënja e tij nxiti revolt dhe atë dashuri njëkohësisht. 66 vjet më vonë, me 17 janar të vitit 1982 në Gjermani, vriten po ashtu pabesisht Jusuf e Bardosh Gërvalla dhe bashkëluftari i tyre Kadrizeka. Edhe këto rënje qenë të bujshme nga se lëvizja ilegale e kohës kishte nisur të marrë shtrirje dhe përmasa. Kjo i shqetësonte te masa armiqtë e lirisë sonë. Prandaj u apren rrugën e mes. Këto vrasje nuk e stepën jehun adhetarët e liridashëve shqiptarë. Vrasja e Jusufit, Bardoshit e Kadreut nxiti shkrimtarët dhe artistët për të krijuar një mori veprash me karakter adhetar. Prandaj me të drejtë mund të quhet se kjo ishte epoka e Jusuf Gërvallës. Vetëm 2 vjet më pas, me 11 janar të vitit 84, 1984, do të bien në fushë të nderit edhe adhetarët Recep Mala dhe Nuhi Berisha. Këto rënje të mëdha mobilizuan shumë të rinj të reja, punëtorë, fshatar, nxënëse, studentë dhe shumë liridash të tjerë. Edhe në komunën e Rahovecit, përpjekjet për liri e dinitet njerëzor e kombëtar nuk kanë prajtur asnjëherë. Lëvizja popullore për Republikën e Kosovës kishte shtrirje të gjerë në këtë anë dhe atë dashuria çonte pesh zemrat e liridashëve edhe nga kjo anë. Në kohën kur Jugosllavisë titiste, po i vinte fundi dhe popujt që nuk pranonin të jetonin edhe me tej në hegemoninë serbe, ngritën krye dhe shqiptarët e nuk ndenjen duar kryq. Të prirë nga veprimtari shuar i çështjes kombëtare, Nesimi Elshani dhe shumë veprimtarë të tjerë, populli i kësaj ane doli në rrugë për të kërkuar të drejta civile kombëtare. Kërkesa Kosova Republik dhe që shqiptarët të jetojnë të lirë të bashkuar dhe në paqe ishte një kërkesë humaniste e progresiste. Të vetëdijshëm për rreziqet e mëdha, lumit të madh të protestuesve, demonstruesve ju bashkuan edhe Agron Vetahu, po ashtu veprimtar nga Celina, Halim Hoti nga Krusha Madhe, Ilmi Krasniqi nga Hoqa Vogël dhe shumë të tjerë. Në krye të organizimit qëndronte, si gjithmonë, Nesimi Elshani. Krahas dëshirës së madhe për të qenë të lirë, kishin mësimet e vyera të profesorit e adhetarit të nderuar Ukshin Hoti, që u bë simbol i rezistencës dhe frymëzim, jo vetëm për aso kohë, po edhe sot e gjithë jetën. Rruga e tyre u ndërprej me zjarr e me hekur në Brestëc. Nesimiu, Agroni, Halimi e Ilmiu vran, ndërsa të plagosur mbetën shumë të tjerë. Ishte edhe një dëshmi e qartë se pushtuesi serb nuk do të hiqte lehtë dorë nga këto vise. Prandaj edhe kërkohej organizim më serioz për të dëbuar të keqen nga votrat tona. Shumë gjak u derdh atë ditë, por që nuk shkoi kot. Pas këtyre rënjeve vazhdoi rezistenca në një formë tjetër, të organizimit politik e ushtarak, por që nuk dha rezultatet e dëshmuara me njëherë, e këta 4 dëshmor u bën simbol i sakrificës për liri, kurse të rinjtë të reja krijuan grupe të armatosura që vetëm luftën e armatosur e shihnin si mundësi për ta fituar lirinë. Krijimi i ushtrisë shërimtare të Kosovës dhe grupeve të tjera të armatosura me ide shërimtare burim kishin këto rënje, pikrisht këto rënje dhe këtë gjak që u derdh. Pra Flaka e ndezur në janarin e përgjakur u bë motiv për shumë luftëtarë të lirisë.
Me 21 janar të vitit 1999, ranë në kryet e detyrës edhe luftarët e lirisë, Fitim Doraku nga Krusha Madhe dhe Skënderës Gjepi nga Mrasori. Me 27, 28 dhe 29 janar të vitit 1999, në 3 prita, Bistrazhin, Goden dhe Rogov, u përballën dhe ranë në detyrë 21 luftarë të lirisë dhe 9 shqiptarë që mbështeten luftarë të UÇK-s, ndër të cilët edhe Said Krasniqi nga Ratkoci, ndërkaq me 31 janar të vitit 1997, ranë pishtarët e lirisë që u bën frymëzim për mirat e tjerë. Zahir Pajaziti, Edmond Hoxha e Hakif Zanullahu, herojnë të kombit. Prandaj, neve në mbetet të nderojmë përjetësisht të gjithë ata që u flejuan në këtë rrugtim të rrezikshëm dhe të vështirë, por me mision të qartë e fisnik. Mënyra më e mirë për të nderuar dhe kujtuar të rënët është puna e ndershme dhe me përkushtim që është edhe obligim institucional e moral i gjithë neve së bashku. Është detyre jona pra që në çdo manifestim të Flakës Janarit të sjellim para prindërve të dëshmorëve dhe qytetarëve të këtij vendi rezultate dhe arritje të reja. Është obligimi ynë po ashtu që të ndërtojmë të ardhmen e fëmijëve tonë mbi bazën e sakrificave të mëdha të popullit tonë. Prandaj ky është edhe një nga zotimet solemne që kemi karshi jetës dhe veprave të dëshmorëve që ranë në janar, por dhe në të gjitha etapat e rezistencës tonë atletare në luftën për liri. Lavdi e përjetshme të dëshmorëve dhe veprimtarëve të çështjes kombëtare shqiptare, kudo që ranë e kudo që vepruan për lirinë e dhe bashkimin e trojeve tona. E falenderojmë kryetarin Latifi, të nderuar të pranishëm. Ruajtja dhe kultivimi i vlerave kombëtare është detyrë e secilit prej nesh. Por shoqatat e dala nga UÇK e kanë marrë si obligim të tyre të kujdesen për lartësimin e figurës së luftëtarit, invalidit dhe mbi të gjitha të dëshmorit të kombit. Me këtë rast, ftojmë sekretarin e shoqatës së familjeve të dëshmorëve të UÇK-s, Zotri Femi Ismat, ju drejtohet me një fjalë rasti. Të nderuar familjarë të dëshmorëve, invalid, veteran të luftës së ushtrisë të Kosovës, i nderuar i kryetar i komunës Zotri Ismail Latifi, të nderuar miq të pranishëm. Janari është treguar i pamshirshëm me shqiptarët. Lufta e vazhdueshme për liri e dinjitet kombëtar individual sjell shumë vuajtje të sakrificë të mëdha të dhimbshme. Në janar kemi humbur figurat të rëndësishme të kombit tonë. Duke nisur me Skënderbeun e Madh, u bën ndërgjegja jonë kolektive. Më pas rënjet kanë ndaluar asnjëherë, por as mundje për kushtimi adhetarëve nuk ka munguar. Luftëtarët dhe martirët e kombit shqiptar nuk kanë ndaluar veprimtarinë e tyre as para burgosjeve, torturave, gjymtimeve, dhimbjeve fatkesive të tmerrshme, as para kërcënimeve, sulmeve shvarrosëse të armiqve tanë. Madje ata nuk janë stehur as para kushteve të rënda të jetës, ngritjeve të acarit therrës të Janarit. I sa buletine me të bit, nipat e bashkëluftëtarët e tij gjetën përjetësinë pikërisht në ditët Janarit të ftohtë në mal të zi, ndërsa gjaku Jusufit, Bardoshit e Kadriut skuqi borën e bardhë më 17 janar 1982 në Gjermani. Dora gjakaftare Slave goditi pamshirshëm mbi bijtë më të mirë të këtij kombi. Me të vetmin synim të ndalonin lëvizjen, liridashte dhe friksonin të gjithë ata që do të guxonin t'i kundërvuheshin pushtuesit. Mirë, po kjo nuk ka ndodhur asnjëherë, në asnjë epokë dhe pothuajse çdo gjenerat është përballur me fatkeqësi të shumta.
por jehona e thirrjeve për liri nuk ka pushuar asnjëherë. Janari i vitit 1990 do të sjellë fatkeqësi të tjera për popullin tonë. Rahoveci me Rethin gjithmonë ka pasur djem burra që i van gjoksin fortunës së armiqve. Nesemi Elshani, luftatari pa ekur për liri e bashkim, ju priu rrugtimi të liri shumë njerëzve në atë ditë të ftohtë janari. Në gjysmë të rrugës mbetën në përjetësi Nesemi Elshani, Agron Fetahu, Halim Hoti e Elmi Krasniqi. Por rrugët e liris nuk u prej as atëherë. Rënia e tyre në Brestovcë u bë jehon lirie, u bë kushtrim dhe thirrje për mobilizim. Ata me gjak u itën tokën e shtrejt të parve. Hynë në histori si dëshmor që me thirrjen për liri, demokraci, i bët jehon kërkesës gjithë popullore shqiptare në ish Jugoslavin gjakatare. Sot nderojmë me respekt këta 4 dëshmorë dhe respektojmë sakrificën e 90 të tjerëve që u plagosën atë ditë tragjike. Thirrjet e tyre u bën jehon lirie dhe jo shumë kohë nga kjo ngjarje në për këto lugje e kodra jehoi thekshëm pushka e lirisë, që djemë dhe vajzat e kësaj toke të rreshtuar në ushtrinë shërimtare të Kosovës e drejtuan mbi armikun shekullor. Rënje të tjera do të shtojmë peshën e dhimbjes tonë, po në janar të vitit 1999, në afërsi të fortesës do të bien dëshmorët Skëndere Gjepi e Fitim Duraku, ndërsa në rrugov të Hasi do të hynë në përjetësi edhe luftatari i orëve të para Sahit Krasniqi nga Ratkosi. Të gjithë këta rënjen e kanë forcuar dashurin tonë për tokën e të parve dhe kanë shërbyer shëmbëltyr e frymëzimit për breza që do të vinë. Tani të rinjt e të reja, artist, këngëtar, thurin këngë, vjersha, rëfime për të rënët, duke u bërë motiv për krijimtari të gjerë artistike. Lavdërojmë punën e secilit individ apo institucion që lartëson figurën e dëshmorëve dhe punon me zelle për kushtim për jetësimin e amanetit të tyre. Lavdi dëshmorëve Nesemi Elshani, Agron Fetahu, Halim Hoti e Elmi Krasniqi. Lavdi të gjithë dëshmorëve të kombit të rëna në për fushbetejat ballafaqime armikun. Faleminderit. E falenderojmë zotri Ismën, me pjesëmarrje na kanë nderuar edhe përfaqësuesit e shoqërisë Lëvizja. Lusim zotri Gjevat Bislimi që të mbajë një fjalë përshëndetse në emër të shoqërisë Lëvizja. Faleminderit shumë, nuk e kisha menduar që të marr fjalë sot këtu, por jam i nderuar që më vat fjalën që t'ju drejtohem sot ju Ravecas, bashkëkombas, bashkëveprimtar, familjar të dëshmorëve, kryetari nderuar i komunës së Ravecit dhe të gjithë juve që jeni të pranishëm. Janari është muaj i lavdies, i përpjekjes, i krenarijës kombëtare dhe i rënjeve të shumta heroike për lirien që gëzojmë sot dhe që uroj ta gëzojnë brezat tanë edhe në të ardhmen. Në themelet të bashkimit të organizatave të kohës, të organizatave adhëtare që vepronin fshehurazi nga pushteti në atë kohë, u vu jeta e Jusuf Gërvallës, Bardosh Gërvallës dhe Kadri Zekës. Prandaj lëvizja e kohës u bë lëvizje për kombin shqiptar, lëvizje që ndroi paqen e historisë së kombit shqiptar, një herë përgjithmonë në Ballkan dhe posaçërisht për shqiptarët e Kosovës. Ky vit është edhe viti i Skënderbeut, i Gjergj Kastriotit të madh, gjergjit tonë të famshëm, jo vetëm për kombin tonë, po edhe për civilizimin evropian.
është një vit që po shënohet kudo, po nderohet heroi ynë kombëtar, po nderohet kryetrimi ynë, por po nderohen edhe dëshmorët që kanë rënë gjatë këtij muaji këtu në Ravec dhe kudo anë mban trojeve shqiptare dhe jashtë trojeve shqiptare në shërbim të kauzës kombëtare të sqlirimit dhe bashkimit kombëtar. Uroj që institucionet tona sot dhe ato nesër të jenë të përgjegjshme për këtë sakrificë të madhe të bijve të kombit tonë, edhe të bijve të Ravecit, që të marrin përgjegjësi të garantojnë liritë tona, të jenë të përkushtuara për jetën e qytetarit tonë, për të ardhmen e kësaj Republike të Kosovës dhe të mbarë çështjes shqiptare në Ballkan. Shëndet për ju dhe uroj që gjithmonë të jeni të dinjitetshëm dhe me nderim për dëshmorët tanë që nuk mund të harrohen dhe s'do të harrohen kurrë. Lavdi dëshmorëve të kombit. Falenderojmë zotri Bislimin. Pas këtyre që dëgjuam, radha i erdhi pjesës artistike. Me pjesëmarrje në këtë aktivitet kulturor e përkujtimor, na kanë nderuar antar të klubit letrar Vorea Ujkon nga Klina. Ftojmë shkrimtarin Prend Buzhala në skenë. Ju përshëndes gjithë ju të pranishmeve këtë auditorium kaq të nderuar dhe veçanti qytetarin e parë të komunës së Ravecit, zotin Latifi. Raveci, si çdo pjesë e Kosovës, ka shajet e veta. Jo vetëm kjo ngjarje që shumë do me thonë se që po përkujtohen 4 të rënd dikur, por ka një kryeshaj kombëtare që u përmend më parë, u këshin Hotin. Një vizionar i jashtëzakonshëm për te kohëve, se një popull dallohet, jo vetëm për luftat, por edhe për fuqinë e një vizioni që ka për kombin. Sigurisht që Janari ka heroiken dhe tragjiken e tij për Skënderbeut. Po ka edhe mesazhe të mëdha për kohën tonë. Porosik të mëdha. Gjash Kastrioti, Skënderbeut dikur e pat formuluar që themin një formul mbi krajinore dhe mbi fetar. Cila ishte ajo? Nuk quhej arbër, quhej epirotas. Pse zgjodhi këtë? Për shkak se arbët ishin të rrezikshëm për perandorinë dhe i kishte pjesë tjera, arvanitas dhe tjerë që nuk quheshin arbër. Dhe për t'i ka përqyrë gjithë ato dallime zgjodhin emrin pjashtë, epirotas. Por shqiptarët sa herë janë gjendur në ngushtë. Kanë gjetë formulën e bashkimit. Shekujt më vonshëm janë quajtur shqiptar. Dhe ajo është formula edhe sot në vlerë. Shqiptaria është ajo që i bashkon krahinat, idetë, ideologjitë, besimet, të gjitha lidhen të ajo rrëfon që sot quhet shqiptari. Shqiptarët sigurisht që identifikohen me shkrimin. Ne shpesh e shtrojmë pyetjen. A thu, kush do t'ishte Skënderbeu pa baletin e madh, pa marrit baletin. Do shta do t'ishte një histori shumë e varfër. Por, një kujtesë që ka të kënd e tjerë, po e zbe. Dhe ishte ajo vepër themel që pastaj për 5 shekuj rresht është përkthyer në Evropë në gjitha gjuhët dhe ka ndezur mbajtur gjallë, jo vetëm në për janar, por në për vite e shekuj atë kujtesë. Ashtu sikur që është janari vitit 1990.
kur për herë të parë në Kosovë publikisht kujtoheshin të rënët në Gjermani, vëllezërit Gërvalla dhe Katrizeka, dhe kur në Kosovë ato po shënoheshin me një flakë tjetër, flakën e demonstratave, përkujtimeve, të rënëve, për të mbajtur ndezur gjithmonë më vonë. Ne jemi këto afër, është lina një komunë Shqinje, kështu marrën veçin. Dhe kjo aktivitet, sot që është shumë domethënës, na lidhi me një aktivitet tjetër, që me drejtorinë arsimit dhe me gjimnazin në Ratkoç, ku ishim pjesë marrës me një veprimtari të bukur të tillë kulturore, prandaj edhe falenderojmë drejtorinë e arsimit për këtë ftesë. E di vetën shumë nderuar që sot morën pjesë këtu në këtë të bim. Gjithnjë ma dëshirën e mirë pra që fijet e tjera të pashpunimit, të lidhjeve miqësore, njerëzore, kombëtare, sidomos, të jenë pashputshme. Të gjeni me veprimtari të tilla të bukura, domethënë se. Edhe në fund po përfundoj vetëm me atë që masi ka shumë tri këtu sot, dhe ka një përbahje trish këtu. Pyetja është shpesh, a duhet patriotizmi sot kohës sot? Cili është? Ku përmenden tu ato mesazhe të bukura për dashuri, për përgjegjësi? Por mos harrojmë. Edhe sot është shumë i nevojshëm patriotizmi. Nuk ka botë dhe popull në botë që thotë që do të heqë dorë prej kombit tim. As gjermanët nuk heqin dorë prej kombit tyre. As arabët s'heqin dorë prej kombit tyre. Ne aq më shumë ne nuk do të heqim dorë prej kombit. As për historisë sonë, as për këtë gjëra që kanë ndodhur, as për kujtesës sonë. Prandaj është ajo, jo vetëm ajo kujtesë që sot tu, është shumë mrekullueshme e bukur, shënohet sot në ravesën e bukur, por edhe me dashurinë e madhe për Kosovën, me punën e madhe që duhet bëjmë për Kosovën, me një frymë bashkëpunimi dhe të unitetit mbrëmshëm që duhet për të mirën e Kosovës ta bëjmë. Dhe gjithnjë, edhe ata që nuk janë më në mesin tonë, janë me ne që ajo flaka e gjallë që bëhet gjithmonë e ndezur. Lavdi të rënëve për lirinë dhe pavarësinë e Kosovës dhe për bashkëpunën. E falenderojmë zotri Prend Buzhalën, në vazhdim ftojmë nxënësit e shkollave të mesme të komunës së Rahovecit, që mbajnë emrin e dëshmorëve, e heronjve tanë dhe datave të rëndësishme të historisë që të prezantojnë pjesë të zgjedhura artistike. Nga shkolla e mesme e lartë Xhelal Hajda Toni, vjen Agnesa Krasniqi me poezinë Portreti i Skënderbeut nga Ismail Kadare. Ndërsa nxënësit nga shkolla e mesme e lartë 12 Maj në Ratkoç vinë me poezitë Buzëqeshi e përgjakur nga Fatmir Muja interpreton Kujtim Krasniqi dhe Lamtumir Morina vjen me poezinë Am e Bin nga Vincenc Prenushi. Si ditë plota I shtilej, me redher për mbi atë dhe. Një emër gjergje kishte si djeli, tjetrin si hëna Skënderbe. Dy brir kishte mbi krye, emblem me vjetër e çuditshme, sikur ta dinte që mes brireve dy perandor do t'i godiste. 24 lufta bëri, 24 vdekje theu. Çka mangu linte ditën Skënderbeu, plotëson të natën Gjergji. Pas vdekjes eshtrat ju ndan, në mira varra to ushtrin. Gjithçka të shumta I pati,
të vetëmën kishte veç Shqipërinë. Faleminderit. Kur gjaku I kulluar I jetës ngjyros trupin e shpirti niset në pafundësi, e ndjejmë se jeta nuk do të ishte e bukur nëse nuk do të kishte njerëz si ti. Një buzëqeshje të përgjakur e shohim edhe një herë me mall. Dëshmojmë se një botë e vdekur zgjohet vetëm nga një zemër e gjallë. Ka zogj që thërrimet e bukës në sofrat e njerëzve I lakmojnë, por sado që ti joshësh, ata prap të afrohen, ngurojnë, urinë e durojnë, se lirinë për ushqim nuk e ndrojnë, po njerëzit a mund të kenë liri më shumë se sa e meritojnë? Nga minarët e larta, e zoni thret zemrat, po në qarshin e vjetër, kanë mbetur veç emrat, të kanë pritur në strehët e bit pazarit, dhe në brigjet e Vardarit, jam lutur për ty me përvojtnit e vëndi gjamiz burmali, se te ura prej guri, me ngjyra tona, një tjetër pamje po piktorohet, e ajo që ne I dham qytetit, sot nga qyteti po harrohet, eja pra dhe më gjej në zemër të vilajetit, ku lulzonin buzëqeshjet e të parve, më bëj të mos harroj se lavdrimi me të vdekurit është turpi të gjallëve. A ke fuqi të trokasësh edhe një herë në derën time, e të mi kthesh pranverat që u thonë në lotin tim? A ka forcë dora jote të ma fshik të lot, se dua të qesh sot? Është fest dhe njerëzit sërish zhurmojnë në qarshi e pazar. A se meriton buzëqeshjen tënde dikush që për ty ka qarë? Dashuria nuk vëron nga mendja, prandaj s'mjafton të mendosh vetëm për mua. Në shkup, veç dhimbjeve të mia, janë edhe gëzimet e tua. Por në dyert e vjetra, u shkrua një emër I ri, e emri yt u fshi, sepse mungoj e ti. Dikush tha se kjo derë, sado që është e vjetër, asnjëherë më parë nuk pas ka pasur emër tjetër. Lesh të urë të qarshis, e la një fjalë në vilajet, rrena që thuhet veç një herë, rren ka me mbet, po u tha 100 herë, dikush do ta besoj si të vërtet. Natat I ka mbuluar gjinohet që I bërë ditën. Jo, s'ka nevojt mallkosh errësirën, mjafton që ti ta ndezësh dritën. Po atë kam mbetur një pikë mëshirë, të ma thuash një fjalë të mirë, po fal një herë, si atëherë kur flisje me fjalët e dietarëve, fal edhe ma ngjall zemrën me gjuhën e urtë të parve. Luani, veç me gjuhën e vetën e ushqen, ndërsa velpra, dinakrisht gjuhën e tjetre të rëmben. E nëse nuk je Luan, a duhet të bësh velpër, e që t'jesh ti I lumtur, a duhet të vuaj unë pa tjetër, a duhet veç t'i shoh vëndet tona nga kalaja vjetër, e mollin e takimit ta kthej veç në gërma të shkruara në letër. Kur dallgët e dhëmbjeve vine përplasin në zemër, ne prap marrim forcë e të thrasim në emër, kur shtrim. Buzëqeshja jote e përgjakur, stin